Paul Dwyer para The Vite e Carboni Project. Projekti ka qenë, jemi në skenë me Paul Dwyer. Okay. Edhe përmes rrjete sociale, përmes Instagramit, kom apliku me qatë hashtag që i thojnë. Edhe ndoshta mas një javë, më ka kontaktu edhe më ka ftu me bo një duet. Edhe këtë duetin e kemi bo para 2 vite. Edhe i gjiru më bukur edhe shumë, perfekt. Shumë është. Edhe a i si njëri është te për i mirë. Sot e kemi, besoj, 1.6 milion views. Që është numër